Mirë mbrëma të ndërruar të rishikues, ja ku jemi sërish së bashku, si çdo të thonë mbrëmje këtu në studion e Adria Sport. Këtë radhë do të flasim për disiplinën e basketbollit. Skuadrat e Utës pret të luajë javën e katërt, e Teuta Basket pret të luajë javën e katërt të kampionatit. Ndërkohë që kemi të ftuar në studio përfaqësues të ekipit të Utës, janë lojtarët, por gjithashtu kemi edhe trajnerin. Kemi trajnerin e Teutës, zotin Xhelal Kalaja. Zotin Xhelal, mirëserdhë Mirë në studion gjithë, ton, faleminderit është për ftesën. kapiteni i ekipit të Utës, Marcel Alije. Marcel, mirëserdhe në studio. Mirë gjithë. Dhe Ili Pasha, mirëserdhe Ili në studio. Ili është për të disa të njerë, më zgapaj, po Ili. Apo. Profesor, dhe ta nisim se jo çdo kush ka informacionet të detajuara rreth disiplinës e basketbolit, por si janë zhvilluar këto tre javë të para për ekipin e të Utës të këti kampionati 2015-2016. Të flasim për këto tre javët e parë të kampionatit, është diçka që duhet të fol avash-avash, sepse kjo është një ekip i ri, një ekip që vjen nga kategoria inferiore, është hera parë që merë pjesë në Super League. Unë kam një muaj që punoj me këto djemë, dhe të them të drejtën për këto tre javë punë që janë ba, është ba një punë e mirë, djemët janë të gjithë të impenjumë, duke lanë, kërku me lanë maksimumin e mund shumë tyre, me gjithat e ka shumë punë për të bërë, sepse kampionati është i gjatë. Por këto tre javë më kërlanë një, me të vërtet një satisfakcion të malë, a e lupse humjet të... Kemi dhe në këto momente, e registrojmë dy humbja dhe i barazim, ndërkohë që presim skuadrën e Partizanit në javën e 4 të kampionatit, apo ja, në shtëpi. Besoj që duhet të ecim me kam për tokë, nuk duhet të flasim për para, sepse është fusha ajo që i tregon gjithë shka. Mos me ndonjë se nëshë me Partizanin është e letë, se nga herë nëshë e leta janë shumë matë fështire se sa ato që ti me ndonjë që janë fështire. Ne do të vazhdojmë të punojmë, këshu si shenë duke punu, vë besoj se rezultatet avash arrinë, matë mire se sa këtu dhjetë tre jaftë e parë. Marcel, në cilën për ndeshe kini arsu më shumë vështirësi? Është luajtur për Ballë Tiranës në Tiranë, është luajtur pasaj në shtëpi të Uta kam poshtu pramurtari, ndërkohë që është mundur në ndeshin e tretë nga Vllaznia në Shkodër. O, besoj që se cila ndeshje në shfaqe të vështirësit në aspektin e mirë organizimit të gjithë së bashku, si që tha dhe profesori, kemi një muaj që bëjmë stëriti së bashku me profesor Gjelali. Jemi duke konsoliduar si ekip, kështu që vështirësit ka pasur, por besoj që janë duke kaluar në aspektin që në çdo ndeshje shikohet një përmirësim si në mbrojtje ashtu edhe në mirë organizim në sulm. Ili, për juve si ka nisur kampionat? Ka qenë një organizim fare i mirë. Presim tashi ditë atë ditës të organizohen sa më shumë, që të jena një grup sa më i ngjitëm, kena shumë harmoni, sepse lojtarët vim. Unë me Marseli u bo kopa lujtë, se Marseli ka lujtë në Itali dhe s'kena i loj kolektivi. Dënë, edhe sa të formohet grupi, atëherë dhe jetësim me surisht shumë të mirë. Ili, juve kini luatë për gjatë sezonet fundit me të utën, qoftë edhe ku ishe në një kategori më poshtë, në kategorin inferiore. Duke krasuar të dy pak këta ekipe? Shi, ekipin superior normal, riformatohet ekipit dhe bëhet akoma më i fortë për një kategori akoma më të lartë. Po dhe vështirësit janë më të mëdha në superior apo jo? Normal, sepse ka ekipe shumë më të fortë, si Vllaznia ka pas lojtarë të huaj dhe është një kampion. Tirana po ashtu ka lojtarë shumë të mirë shqiptar. Dhe normal, përballesh me nivele shumë të larta. Profesor, çfarë mungon kësaj Teute? Letemi, duke marrë parasysh faktin, unë një pjesë mirë të ndeshjeve edhe i kam ndjekur dhe kam parë që Teuta të paktën në 2-3 periodat e para ka qenë edhe superiore përballë ekipeve të tjera, qoftë në Tiranë ku loja ishte pothuajse në balotazh mes dy ekipeve, qoftë pa dhe me fitore në shtëpi, por gjithashtu edhe në Shkodër. Sekondat e fundit apo minutat e fundit janë ato që e dëmtojnë pak të Teutë. Në qoftë se do të flas për organikën e skuadrës. Dhe të plasim pak, sepse edhe kemi edhe pa pak kon dispozicion. Pa tjetër, në qofë se... Dhe të pegi paka shumë gjitha temat që edhe në shqetsojnë, apo edhe ato që pecin mirë. Pa tjetër, në qofë se dhe të flasë për roster skuadrës, ajo që i morën kësaj skuadrët, është një trunk, është një bosht, një pivot, prap një pivot,
klasik. Le të themi lojtari kryesor poshtë. Lojtari kryesor poshtë koshit. Për fat keq ne kjo na mungon. Sepse unë aktualisht jam duke sakrifikuar lojtarë të cilët janë duke luajtur jashtë rolit tyre për forcë majore. Dhe normalisht është e papërshtatshme. E kam këtu Marcelin, i cili ashtu bën një punë të jashtëzakonshme, jashtë çdo karakteristike të tij. Të marr vetëm ndeshjen e Shkodrës. Marceli ka mbrojt 40 minuta në lojtarin që janë të tyni që pëshon 120 kg. Dhe Marceli, më saj punë, voluminoze që ban në mbrojtje, shkon dhe të losin jashtë a rolit e vetë, në pozicionin 4, që nuk ka lujt tanë jetën e ti, dhe të losin 40 minuta, i radopjun për shdësun nga 2-3 kundërshtarë, është një punë voluminoze e jashtë zakonshme. Kështu që kjo, mundësia e marrjes një qendre, me shliron Marcelin, me shliron Tisin, me shliron Kristin, dhe gjithë cili... Atë e të mund të dalin në lojnë e vetë. Bravo. Dhe gjithë cili, duke qenë në rolin e vetë, japin shumë ma kontribut, dhe skuadra merë ma shumë identitet në saj, dhe luet basketbol i vërtet. Edhe pse, me këto mangësi që keni, ne jemi duke të regu që jenë një rrugë, jashtë zakonisht mirë, jenë të umarë identitetin si skuadrë, dhe faktori fush për ne, si me Tiranën, si me Shkodrën, nuk ka influencë u farë. Që këto dy, më falë, janë dy kampe me të vërtet të fështire për çdo lloj skuadre. Skuadra dhe skuadra me traditë për më tepër. Plus, kjo janë skuadra të konsoliduara. Shkodra disa vite rrallë si kampion, Tirana po kështu. Ne atje kena luajtur si të barabartë. Dhe kënaqësia jeme, dhe më jepet rasti t'i falenderoj gjithçunet, që këto po losin si të barabartë me çdo skuadër. Me të vërtet fitoria ka kanë në minutat e fundit, siç thoni ju, dhe episodet janë duke e finalizuar ndeshjen. Jo superioriteti i shkojë i Tiranës apo i Vllaznisë, por që në 2-3 gabime tona për mos eksperiencë, për minut folijet, sepse nga lollja malle ti nuk je më i qartë, nuk je më serenë si në minutet e para, dhe ato 2-3 episode vendosen ndeshjen Shkodër. Po ti ishim më të qartë në këtë pikë, ne ndeshjen e kishim fituar. Çfarë po bëhet për këtë roli 5 çdo? Do afrohet në një lojtar? Besojmë se po. I kalibrit le të themi relativisht të pranueshëm për kampionatin tonë? Besojmë se po. Avash, avash, jemi duke parë për një lojtar me të vërtet të mirë që të na kompletojnë skuadrën, që të një hapin mundësi me lujt ma mirë basketbol, me lujt ma lirëshëm basketbol, thash me lujt gjithë e cilin në rolin e vetë, dhe atëherë vjen si kompleks skuadra, është ma qlirume dhe jep ma shumë kontribut gjithë e cilin lojtar në rolin e ti. Marcel, sa është e vështirë që të dublohesh le të themi në një rol tjetër, në një rol që nuk është as pak i yti? Ka vështirësi kogja, sepse siç thaa profesori, është një pozicion i cili unë s'kam lozë ndonjëherë. Dhe ti jep gjithmonë konsumim energjish, pra ti konsumon energji në një pozicion që nuk është i jotin mbrojtje dhe konsumon energji në një pozicion që nuk është i jotin në sulm. Kështu që kjo është kogja. Është problem. Si na penalizon. Në penalizon, sepse gjithë të energji ti nuk i konsumon, kështu që ti vjen fundeshit, je shumë më i pasër, je shumë më i qartë, je shumë më serenu, je shumë më i lirëshëm, banë zgjedhje shumë më të mira, sepse kur je në këtë gjendje, je shumë i ngarkuar psikologjikisht, fizikisht dhe mentalmente, je më i lodhur. Kështu që nuk arrin të japësh maksimumin. Edhe pse janë duke dhënë maksimumin e maksimumit. Të bash 23 pikë, mesatari i atij ndeshjeve, ju atij apo edhe ti. Ne jemi në skuadrë që sot kemi shënuar 225 pikë në 3 ndeshje, mesatari i takon 75 pikë për ndeshje. Kjo për skuadrën, kjo për skuadrën tonë është maksimumi sot për sot, mas një muaj pune të shënon 75 pikë për ndeshje, duke luajtur me Shkodrën, me Tiranë. Dhe me vlorë. Dhe cilat kam përshtypje se janë pretendent, apo e profesor? Pardon? Kam përshtypje se janë dy ekipe pretendent? Janë, absolutisht, janë dy ekipe pretendent, janë elitën e basketbolit shqiptar me vite. Që i ti vjen nga një kategori inferiore, pa eksperiencën i këtij kampionati, janë shumë faktorë të cilat me kohë kalohen, por për një muaj nuk është e thjeshtë për askënd. Megjithatë, ne thashim, unë jam shumë i kënaqur për punën që janë. Ju do ta konsideroni një nisje të mbarë të këtij kampionati? Absolutisht. Apo le të themi është nisur pak për të përmirësuar gjatë rrugës? Kjo pa dyshim, sepse përmirësimi nuk përfundon kur. Nuk duhet thonë kur që i në të kënaqin, absolutisht ka një punë shumë të madhe për të bërë. Një punë shumë të madhe. Po mënyrë se si punohet, mënyrë se si djemë të janë duke u stërvitur, kjo të një mundësin për me arritur në fund kampionatit, me një hapë shumë matë masë se sa sot.
sakt. Por të themi që sot ke shkuën milion, kjo është do të ishte i budallë i fundit. Cilat janë pretendimet për këtë sezon? Fillimisht me hyrjen në play-off. Objektivi jonë është hyrje në play-off. Por hyrje në play-off ka një rëndësi të madhe. Se ndryshme hyri i parë e i dytë në klasifikim, ndryshme arriti i katërti. Se pastaj determinante del faktori fush. Që ose unë arri i dytë i tretë kam faktorin fush, dhe kjo është një ndimje zakonisht pozitive për fundimin e kampionatit. Objektivi jon sot për sot është me hyrje në play-off, edhe me këtë kontingjent lojtarësh që kam. Pastaj se vjen lojtar 5, vjen një tjetër, kjo varet gjithë nga. Ne shpresojmë që të lëjë gjatë atë skuadra të përmbushet ose sa të konsolidohet. Besoj gjatë rrugës. Besoj që datë rrugës organike ose di skuadra do të kompletohet. Ndërkohë pritet ndeshja radhës përballë Partizanit në shtëpi. Një ndeshje shumë e vështirë, por gjithsesi janë pretendimet për të marrë pikë apo ja, për ta fituar këtë ndeshje. Qëllimi ai është Qëllimi është të fitojmë. Si e shikoni Partizanin në praktikë kësaj sfide? Ndonë se kemi ende kohë përpara për të punu. Për punë ndoshta apo edhe për ta përgatitur këtë përballje. Për përgatitjen e ndeshjes kemi 2 javë kohë sepse kjo javë është pushim dhe kemi një javë tjetër, kështu që koha është mjaftueshëm për përgatitjen e ndeshjes. Përballjen Partizanin ekipi nuk e njeh, se s'kam lozur vetëm me kundra Partizanit, kështu që nuk kam informacion në lidhje me lojtarët dhe me Por duke parë rezultatet që ka dhënë deri tani, Partizani me sa diuni ka humbur të gjitha ndeshjet. Kështu që qëllimi jonë është të fitojmë ndeshjen. Pastaj si do shkojë, të nuk e di. Ilisi, si e shikon këtë kampionat, krahasuar me kampionatin në sezonin e shkuar, le të themi. Skuadrat, fusha e lojës, përgjegjësitë që ndihet në tapet, sepse është ndryshe të luash në superiore dhe ndryshe është të luash në kategorinë e parë apo jo? Normal. Dhe ju për më tepër keni udhëhequr te udhën, keni qenë ai lojtari kyç që keni sjellë deri në këto nivele. Tashmë ka ardhur një staf i ri, lojtarët, por jemi akoma në fillim të rrugës. Por ju çdo të thotë luash mes dy kampionateve, Superligës edhe kategorisë parë. Normal, Superliga është një nivel akoma më i lartë se kategoria e dytë, sepse ke lojtarë që të vijnë edhe nga jashtë. Po ashtu dhe ke lojtarë që luajnë me kombëtarë shqiptarë që është një nivel tepër më i lartë se është niveli që ishte në vjet sezonin e shkuar, por në aspektin personal le të themi sepse deri pak muaj më parë ju edhe u thoqët të Utën, ishit ju ai lojtari kryesor të cilit i cili kishte peshën kryesore për të arritur objektivin. Tashmë që ke lojtarë të tjerë në skuadër si Lazani apo si kapiteni, si është bashkëpunimi me ta? Ndihesh më lirshëm ti në fushën e lojës? Duke u stërvit do arrish atë që don. Sipas kategorisë, domethënë tash që jeni në superiore, duhet të stërvitesh akoma më shumë për me pas rezultate akoma më të lartë. Profesor, si po përgatitet përballë me Partizanin? Ta thash edhe parë. Kemi do kemi mungesa? Kjo është kryesorja. Shpresoj që jo. Sepse ne kemi një pesë që na mungon, po... Shpresoj që jo. Ja, me qëra fjala për munges lojtash. Ne këtë javë na mungoj Isaku. Isaku për mu, tashim as analizës që i bëjnë ndeshjes, që një humje shumë e madhe për ne. Sepse ai kontributi i tij do të ishte kaq i rëndësishëm dhe kaq i madh në këtë ndeshje, sa mund të më jepte mundësi që të lëshë 2-3 minuta me pushu Marcelin, që ai të rigjenerote forcët për 3-4 minuta në bankin dhe pastaj të hypte. Kështu mungesa e tij me penalizoi aq rënd sa nuk u shtat apo nuk është në qendër kush e di se çfarë jo. Ai është një djalë që din me lut spalakanestro, nuk është një qendër klasike që jo, por në atë moment të duhesh. Ai për fat keq na mungoi këtë ndeshje e cili edhe mungesa e tij pati influencën e saj. Nërsa për ndeshjen tjetër besoj sepse ai është duke u stërvitur normalisht, është duke bën të gjithë fizioterapinë, gjithë kurën që i ka dhënë mjeku, besoj që për ndeshjen me Partizanin do të jemi komplet. Është kompletuar. Kjo që jam i ditë si thonë italian sepse në stërvitje më ndodhin gjithçka, po shpresoj që mos kena infortuni, mos kena dëmtime të tjera sepse me që jena edhe pak shkurt me bankinë, me lojtarët të rëndësishëm, shpresojmë që të jemi gjithë komplet. Dhe duke të janë gjithë komplet, besoj se do të bëjmë një ndeshje, të cilat justifikojnë gjitha aspektativat e publikut, e qytetit, ne, me gjitha ne vetë, jemi gjithë bashkë,
atë bëjmë një ndeshje dinjitoze. Pastaj rezultati është ashtu si dha martë ideja lan fushës. Nuk flasim sot për rezultat. Sot flasim për punë që duhet bëjmë. Në qartë, cilën prej skuadrave konsideroni më të fortën të këtij kampionati? Ose le të themi edhe pretendentën. Të them sinqerisht, ashtu siç më thonë edhe pse Kamzi nuk e kam pa, thonë që Kamzi është ekipi më i komplet. Unë nuk kam pas Alafatin tash në fushë. Por, them të drejtet, këto janë 4 skuadrat, përfshi edhe ne, Shkodra, Kamza, Tirana dhe ne, janë skuadrat të cilat, aty janë. Ta thash edhe këtë ndeshje, e vendosin 2-3 gabime në epizodet. Kështu që diferencat të mëdha nuk shof. Kështu që ti mund shkosh me lujt me çfarë do skuadrat, mund të fitosh, mund të humbësh, po ti jesh i kujdesshëm, mund të çosh këtë ndeshje në shtëpi. Marcel, ju keni pa kohë që luani për Teutën tashmë pas rikthimit, le të themi. Si e gjetë këtë skuadër dhe në çfarë pozicion ajo ndodhet aktualisht? Ka kafe nën edhe nën përgatitje, po edhe nga ana e formimit si skuadër, sepse nuk ndryshe të luash nëse në një kategori më poshtë dhe ndryshe të luash në mes më të mirë të basketbollit shqiptar apo jo. Atëherë djem që gjithë shokët e mi që kemi lozur bashkë përpara se të largohesha, dhe tani kam gjetur dhe i kam gjetur goxha mirë dhe është konsoliduar një grup djemsh që unë mendoj që kanë shumë premisa për të ecur përpara. Dhe mendoj që ekipi si është formuar në këtë moment është një ekip që rrallë herë besoj që ka ndodhur në Durrës që të kesh 4 lojtarë me lartësi mbi mesatarë. Dhe mendoj që ky grup i konsoliduar dhe kjo mënyrë stërviti që jemi duke bërë dhe mënyra se si është organizuar ekipi, besoj që do japi ato rezultate që pritet për në kategorinë që jemi superiorët. Profesor, është e mundur arritja e play-offit, le të themi? Arritja e play-offit? E mundur, jo në... Arritja e play-offit, të thashtë dhe përpara, është objektivi jo në primar dhe kjo do tjetë pa diskutim që ne do tjetë play-off. Kjo është objektiv cilët ne zbashku, të gjithë zbashku, do të realizojmë pa tjetër. Kjo është një, si thush, një deklarat e imja sotme dhe kështë të rri, sepse kam besim të këqunë, se unë nuk kam sferën magjike, sferën magjike që të rënje janë lojtarët. Ne në qovë se kemi kësë sinkronizim si që kemi djeri sot, pa diskutim që ne në play-offim. Një knaqër le temë në puna së kërës dhe në të momente. Pavarësisht të registrojnë dy humbje dhe një... Ta thash, ne do t'jemi krenar për punën që në duke banë, sepse në fundë këtë në humbje me kampionë dhe në kampionën. Ardhur direkt nga një kategori inferiore, që hera parë këto djemë që marrin pjesë në këtë nivel. Nuk ashtë se këto kanë lujtë 4-5 vite, e njofin kampionatin, nuk ashtë është gjithë shka e re për to, mënyrë organizimit, sepse të punosh për disa vite me një trener, dhe për një mujtë punosh me një trener tjetër, që ka komplet mëllime tjere, sepse çdo trener vjen në skuadër, filozofinë e vetë, ka idetë e vetë, ka mënyra servitis, mënyra e trajtim, mënyra diskutimit, mënyra, janë gjitha gjana të reja për to. Por falemnerës ty në këto, janë duke asimilu gjanat që të gjithë bashkët jenë të punu shumë mirë. Ne bajmë një punë shumë të madhe edhe në spoljatojnë, në dhomë. Kemi probleme, le të themi, në infrastrukturë si ekip ne? Infrastrukturë? Infrastrukturë, kam fjallë, jini komod në punën të uaj? Ne, këte deshte me thanë, ne jena të bajmë një punë jashtë zakonisht madhe në dhomë. Ne për çdo ditë, rrëth një gjysore, 35 minuta, 20 minuta, i bajmë në dhomë me lavanje, të gjitha skemat, duke i përsëritur ditë për ditë, situata lojet, situata për mbrojtjen, situata për sulmin, që kjo është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe se ne pastaj këtë punë që i bëjmë në spoljatoj, shkojmë e demonstrojmë në stërvitje. Dhe në qoftë se rezultatet e këtij muaji janë ato që ne po bëjmë në dhomë dhe në palestër. Se ne në qoftë se rrim të myllën vetëm palestër, harrojmë shumë gjana të cilat do të demonstrohen në ushtrimet që bëjmë ose në taktikat. Pra një ndim jashtëzakonisht të madh dhe unë falenderoj me këtë rast një që më jepet mundësi Akilen, i cili na ka kriju këtë komoditet që unë në Itali nuk e kam gjetë një spoljatoj të tillë me gjitha këto gjëra që kam. Për 20 vjet që kam qenë trajner në Itali, nuk e kam gjetë atë që jam të gjetë në Durrës. Dhe këtë e them me sinqeritetin më të madh se më ka kriju gjithë mundësinë dhe lehtësinat për të punuar kështu siç jemi duke punuar. Dhe kjo nuk është gjë e vogël. Marcel, ju keni luajtur edhe jashtë, si e shikoni terrenin? Në Durrës. Padi sportit i Durrësit është... Jo vetëm padi sportit, po edhe ana infrastrukturore që i krijohet një sportisti, le të themi. Duke filluar nga pagesa, duke filluar nga dieta, duke filluar... Kam fjallë në anë infrastrukturore, jini të kompletuar si skuadrë. Po, pjesa pagesa është bërë një kontratë. Jo vetëm pjesa pagesa, në tërsi. Qofse edhe kushtet e stërvitjes, ultimet...
Po, nga kjo anë, çdo infrastruktura është kompletuar, po. Është kompletuar. Është një infrastruktur totalisht e kompletuar. Duket një skuadër europiane, le të themi. Po, kushtet janë goxhat mirë. Për sa i përket kushteve. Po, po. Kjo është e rëndësishme në basketbol, çdo lloj sporti. A mund ndërhyj vetëm pak? Patjetër, patjetër. Po, them vetëm një gjë. Ne qysh se kena fillu stërvitin, nuk ka mungu uji në stërvitje. Që është shumë e rëndësishme. Është një element mundthush, bravo, është një element mundthush, kaq banal sa, jo. Sepse unë kam ndjek gjitha stërvitjet e të 5 ekipeve kombëtare që kanë marrë pjesë në kampionatin evropian dhe i mungonte uji për të pirë. Ndërsa ne që është ditën e parë që kam marrë ekipin, nuk kam mungu. Thujtë është gjatë vogël, një shishë uji, ja, nuk është gjatë vogël. Është shumë e madhe për lojtarët. Është qartë. Më përpara ka munguar apo jo Ili? Po. Unë mbaj mend që nuk keni pas as bazë materiale për stërvitje, për... Kur erdhi profesor Bekimi, atëherë na e krijoi, por fillimisht jo. I keni qenë... Po, po. Keni qenë shumë të vështirë apo ja? Kur ishim përpara se të vinte profesor Bekimi, atëherë e kishim kushtet të imazhe të vështira, kurse pas ardhes profesorit u rrit edhe niveli që arritëm me hyjnë në Superligë, u arrit edhe baza materiale. U kompletum, do më thonë. Nuk është të kini probleme më tani? Ja, ja, tash ja. Tash i vetëm punë fushë dhe rezultate, po ja. Tash i me tregu punën tonë, normal. Ma arrit objektivet që kemi. Profesor, sa kanë dikuar faktori fushë në këto tre përballet e parë, le të themi? Ndërkohë që presim edhe Partizanin javën e ardhshme. Mbas dy javësh, por gjithsesi i them javën e ardhshme sepse është java e katërt. Është drejt. Atëherë mund të them vetëm këtë, kemi bë dy ndeshje jashtë me kampion dhe nën kampion dhe një ndeshje në shtëpi. Dhe unë nuk kam pa në mënyrë absolute asnjë diferencë faktori i fush. Asnjë diferencë. Djemt kanë luajt si të barabart, si në Tiranë, si në Shkodër. Pa pas asnjë impresion për publiku që i Pallati Sportit gati ishte mush në Shkodër, me një tifo shumë korrekte, me një lojë jashtëzakonisht e lojtarët në fush me njëri tjetrin, me arbitrimin shumë korrekt, pra shkoi gjithçka. Pra faktorin fush dhe ajo që m'jep mua të drejtën të mendoj që jam në rrugë të drejtë me këto djem, është ajo që këtë nuk ndin faktorin fush. Është shumë e rëndësishme. Dhe të mos nish faktorin fush, midgjithë në këtë nivel që ato vinë thash një kategori inferiore. Në këtë nivel është jashtëzakonisht e rëndësishme. Thash janë eksperienca që i dal nga dal, këto i fitojnë, fitojnë ma besim në vetë vetë, fitojnë ma. Po këto me siguri, me punën që i na duke bërë, është e pa diskutueshme që do arrijnë. Sepse kanë gjitha mundësinat, si intelektuale, si teknike. Marcel, hasët vështirësi në Shkodër, përballë publikut, si thotë profesori, apo ishte krejtësisht normale? Jo, si thotë profesori, faktori fush nuk ka ndikuar, me të drejtën. Kemi lozur lirshëm, loja na ka dalë pavarësisht faktit që në disa raste për gabime, nxitimi ndoshta, mos eksperiencë, patëm disa aksione që nuk ka të bëjë me faktorin jashtë fushës apo brenda fushës. Nuk besoj, nuk besoj. Kemi pasur shumë probleme të tilla. Nuk besoj. Me jashtë fushës nuk ishte e pamundur të fitojë ndërkohë. Nuk besoj. Krijuar një psikologji e tillë. Ndërkohë që tashi luhet hapur. Nuk besoj që është kjo. Pa presion kam përshtypjen apo jo? Jo, presion nuk kemi ndier. Qoftë nga tifozëria apo nga skuadra kundërshtare. Absolutisht. Po një kategori më poshtë ili si ka qenë? Vetëm Durrës kishte tifoz, kurse në vendet e tjera. Nuk është se ka pasur publik apo? Jo, shumë pak. Cila prej atyre skuadrave ka pasur çik mbështetjen e tifozërisë? Vetëm Elbasani kishte ndeshjen e fundit, domethënë që u mblodhën 20 veta që u boshin tifozërik. Ekipet tjera s'ka pas. A është i mundur rikthimi i tifozërisë durrësake në shkallët e Besoj se po. Pallatit sportiv. Besoj se po, sepse shoh që kanë ardhur në Shkodër njerëz për të parë ndeshjen, kanë ardhur në Tiranë njerëz për të parë ndeshjen. Shohim një interesim më të madh, më të madh. Unë dje erdha në Durrës, nga Tirana erdha në Durrës, më kanë ndalu rreth 10 vetë duke bërë komplimente sepse fjala ec. Po. Sportistët, prindërit, tifozët, miqtë, shokët, më kanë ardhur 10-15 vetë duke bërë komplimente, duke falendëruar shunat për ndeshjen që kanë bërë sepse kishin marrë vesh që kemi bërë një ndeshje shumë mirë. Kështu që flas që ambienti është duke ndryshuar, njerëzit kërkojnë më afro se po në fund fundit është rezultati që vjen publiku. Sigurisht. Po s'pat rezultat nuk vjen kush me patu hum ndeshje vazhdim. Kështu që detyra jonë imediate është për me fituar ndeshje që me pru publiku. Jemi bindur që publiku do të vijë. Publiku dorsak është shumë i dhënë pas disiplinës së basketbollit dhe voleybollit dhe ka vite që kur skuadra nuk po ecën në nivele të mira e ka braktisur le të themi pallatin e sportit, por ne shpresojmë që të rikthehen sërish dhe kjo është skuadra e durr ka përshtypjen. Kemi elementet të cilët premtojnë,
Tashmë vetëm puna është ajo që do të... Pa tjetër. Me puna rrjet gjithçka. Që do të arrijet. Me puna rrjet gjithçka. Marcel, sa përgjegjësi keni që shiriti kapitenit ka përshtypjen sepse merr edhe përgjegjësi më të mëdha apo jo? Si ndjeni, qoftë pas një fitore apo edhe pas një humbje, cilat janë emocionet, le të themi? Po pas një humbje nuk ndihesh mirë, besoj. Humbja nuk bën ndonjë ndjenjë të mirë. Është peshë goxha, sepse ke edhe përgjegjësi mbi përgjegjësinë në aspektin psikologjik, sepse. Dhe në këtë aspekt them që nuk ndihesh mirë nga kjo humbje, por grupi i formuar nga djemë dhe mirë kuptimi, komunikimi gjithë bashkë, ta heqet e peshën dhe bën të ecësh për para dhe të stërvitesh akoma më shumë për të arritur rezultatet që meritojmë, besoj, sepse duke u stërvitur dhe duke punuar, mund të arrijet ajo që ne kërkojmë që të arrijmë. Ka ndryshuar situata në skuadër, Ili? Le të themi qoftë në përgatitjet, qoftë në mënyra e të trajnuarit, le të themi, në mënyra e të mësuarit, mënyra e luajturit. Normal se duke u rrit niveli do të ndryshojë çdo gjë. Kështu që edhe mënyra e stërvitjes bëhet më ndryshe. Është më e vështirë tani apo se di, unë duhet fare i loj, nuk është që ka nëjë vështirësi të e për të madhe. Po, përgjithësi ka më te për kam përshlipin e paja. Po, normal, sepse ke përplasim e ekipe shumë të forta dhe do të marrë seriozitet të stërvitin për me pas edhe rendiment shumë të mirë në loj. Në qartë. Profesor, janë edhe disa javë kampionat për më te për sa po ka filluar kampionati, por letemi të uta aktualisht ku ndodhet, është vend ideal ai që meriton me ai sa ka dhënë fushën e lojës? Më është edhe diçka më shumë. Të paktën në këto tre përballje të para. Më është edhe diçka më shumë. Po të kishim qenë pak më të kujdesshëm, do të kishim marrë edhe më shumë më tepër. Po të them vetëm në ishin e fundit në Shkodër, në qoftë se nuk do të kishim bën 2-3 aksione të nxitume, dhe kjo mungesa jo shumë e eksperiencës sa e mungesa e për me keni kjartë në këto momente. Në bani në penalizoj sepse ishin 2-3 aksione, 3-2, që do të konkludoshim se zban, dhe aty mund të nolte për mësja rezultatit. Me gjitha të këta thash janë episode cilët me punë, do të përmisojnë në mënyrë të pa diskutushme, dhe situatat e tjilë lojt nuk do të përsëritën, sepse pastaj nolë një rrezik i madhë. Që për dashmi zilë të neshen vetëm, bën gabimin e matë malë, dhe gjithat punë të mirë që i ke ba, e shkatron për 2-3 aksione. Kjo do të vinë elementërisht për të fshi, sepse basketbol duhet gjithë bashkë, dhe çdo lojtar do të jetë në funksion të skuadrës, jo skuadrën në funksion të lojtarit. Që ose unë arrit, jo transmitoj lojtarëve të mi, këte ide, do shkojmë për parë. Në të kundërt, do të humbim kohë. Ne kemi lojtar të afirmuar, tashmë është Marceli, është Ili, është Gorrea, është Lazani, është Ndreku, është Thana, është Isaku, janë gjithë shunat, është Iso, janë gjithë shunat. Po janë lojtarë, kanë fjalën të dhe kanë fjalën lojtarë të afirmuar. Shikor, me eksperiencën ne quajmë atë, le të themi, ekipin, apo çështjen në individ. Bravo, shikor se është problemi, ti qush sot këto lojtarë që marrin pjesë në kampionat të Super Leagues dhe thush që janë lojtarë të afirmuar për këtë kampionat është pak shpejt. Për janë lojtarë që kanë luajtur edhe përpara apo jo? Është një kampionat komplet i ndryshëm. Çka ka të ndryshëm ky kampionat? Ka të ndryshëm sepse niveli i lojtarëve që këto konfrontojnë neshje për neshje është shumë më i lartë se sa niveli i lojtarëve që ata kanë konfrontuar kampionate dhe vitet e tjera. Sepse këto lojtarë janë lojtarë që kanë fituar ka 3-4 tituj kampion, janë lojtarë që kanë fituar Kupat e Republikës, janë lojtarë që kanë bërë edhe Ballkaniada, kështu që janë lojtarë me një bagazh shumë të madh teknik dhe taktik. Kështu që për këto lojtarë të mi është një hap shumë i madh cilësor, por që për me ardhë në nivelin e tyre i duhet pa kohë. Dhe kjo kohë duhet gjithësili prej o medias, o tifozëris, o gjithkujt duhet ta kuptoj, sepse kjo do të arrijë, por duhet pa kohë. Do kohën në nuk arrin për një muaj. Ne për një muaj jena të u ba, janë shumë të mira, por nuk mund të themi se kjo është maksimumi në mënyrë absolute. Kur do shohim Teutën e vërtet në fushë? Teutën e vërtet mund ta shohësh një mas janar të mbrapa. Mbasi të kemi dhe... Me shpresoj. Këte nuk... Lojtarën gjigant... Apo ja? Po të vijë dhe lojtarën gjigant atë të Teuta do tjetë komplet divers, komplet të nënyshme. Si e shikon në skuadrën në fushën e lojës?
Marcel me lojtar 5, si thot edhe profesori. Nuk e di, s'ka hall akoma kur di. Dhe shikoj. Do ta shikoj atë. Do t'u lironte në Po besoj që do ishte, do kishte një lëvizshmëri lojtarëve dhe një ndrim lojtarëve më të shpesht. Dhe është e nevojshëm basketbolli sepse të jep mundësi rikuperimi dhe mundësi që ti t'japësh energji më shumë. Sepse profesori përmendi pak më parë që kemi shënuar shumë pikë, po ndërkohë që edhe kemi psuar shumë apo. Pikërisht, po. Dhe ai roli moment... pesh. I cili është lojtari poshtë koshit në shumë raste. Po, ti jep mundësi që ti të qarkullosh lojtarët, të ndryshosh lojtarët, të bësh ndryshime të rrëpasershme. Dhe të japësh mundësi lojtarëve që secilit më peshën për cilën shtërvit që të mbajë, domethënë. Cili ka mbajtur një sezon parë rolin 5 Shili? Sezonin e shkuar. Klevizi nga çunat. Klevizi ka qenë, por ka qenë i dëmtuar me gjuni. Dhe në fillimin e sezonit, domethënë nuk lujti sepse ishte i operuar. Nga fundi pastaj vazhdoi duke lujt, po ka lujt Kristi, pozicion 5 edhe pa vonë erdhi Klevizi domethënë. Po më shumë lozim zonë, mbrojtën zonë. Ndryshon kjo aspekt shumë profesor? Si. Për shembull? Sepse janë dy tipe të mbrojtje, mbrojtje individuale e mbrojtje zonë. Ne kemi probleme me mbrojtjen individuale aktualisht, ka përshtypje. Ne kemi problem sepse na duhet kjo e shkreta qendër për me na kap topën në tabelë. Sepse në rastin si kundërshtari na sulmon dhe na merr 3-4 herë topën në tabelë, domethënë ato sulmojnë 3-4 herë më shumë koshin se sa sulmojmë ne. Qofse ti shkon në një ndeshje të balancuar dhe ke 10 rimbalë që si i thonë Shqipë nësëllë. Dhe të kapje topën në tabelë, ma pak se kundërshtari në ishën në këtë mundë. A qarë, sepse janë 10 pikë. Shqy që ti gjurë, shkore merë prapë, gjurë, herë të avonë këtë topë do të futet më rëndë, s'ka nga i. Nërsa unë që ofse jam ma shumë me këto marje topën në tabelë në avantaj, dhe më thonë që unë e kam sulmu në koshën e kundërshtarit 5 herë ma shumë, por në këto 5 herë ma shumë, që ofse janë 100% dhe 10-15 pikë. Qofse janë 50%. Është pikasë i lojtari 5, le të themi. Është absolutisht. Është pikasëm. Keni pikasë diçka për ta ofruar në skuadër? Keni pikasë në lojtar? Jo, sot për sot jo, sepse kampionati kanë filluar dhe është pak e vështirë të gjash. Ato që kanë mbetë, o janë lojtarë që nuk më shërbejnë, o janë lojtarë që kushtojnë shumë. Janë dy gjëra që duhet mi balancuar këtë është. Zgjedhja e shoqërisë, sa kena bajxhetin financiar, sa janë tanë gjana që duhet më pa me qëtësi, me presidentin, me bajxhet ekonomik që kena, nuk mund vendosi unë, ose Marceli me tërë në dëshirën e madhe, sepse në fund të fundit janë paret ato që vendosi në këtë situatë. Sa lojtar përveç 5 që presim të afrohen për të konsoliduar edhe më tepër skuadrën? Për mu, sot për sot me duhet... Duke marë parasysh edhe në ndëmtim të mundshëm. Ajo sa më shumë që të vinë, sa më mirë është. Për shembull, thojnë që kam zë thash, nuk e kam pala. Ajo ka dopi rol. Ka dy playmaker, ka dy ansor, ka dy qendër, ka dy katërsh, ka dy pesë. Ai një skuadër që ka 10 lojtarë. Të mirë organizuar. Pra të kesh 10 lojtarë për trajnerin puna bëhet jashtëzakonisht më e lehtë, sepse unë kam mundësi me ndrru lojtarë, kam mundësi me marr gjithmonë ekuilibër skuadrën, kam mundësi ta kem gjithmonë skuadrën fresh, por unë kam një disnivel të tillë, mungesë rolesh. Puna ime vështërsohet jashtëzakonisht, theme imja, por më shumë këtyn që janë thosh. E Marcelit, sepse ai bën top. Jo vetëm ky, po edhe tjetër, gjithë që janë aty. Kështu që është një katen e lidhur që duhet mi pa me gjak fësi. Megjithatë ne të vazhdojmë punojmë kështu siç janë të vazhdojmë. Jemi duke ecur në rrugën e durr, kam përshtypjen. Janë vetëm 3 javë para, ndërkohë që kemi edhe një ndeshje e cila do të zhvillohet. Do të zhvillohet në shtëpi. Në shtëpi. Me fitoren ndaj Partizanit si shkon skuadra më pas? Me fitoren... Ai ritmi fillon edhe... Shiko, çdo rezultat pozitiv të karikon shumë ma te e për të ka... Edhe humje dinjitoze që jena duke ba, nuk na kanë, si me thanë, na detyru një hap mrapa për kundi, që na kanë shtu shumë ma te e për. Se ti në qofë se ndeshën e parë me Tiranën. Ku ka bua ndeshën e parë me Tiranën? Sepse se rezultati po shkonte në favorin e Teutës, në pjesë më të madhe të kohës. Nuk mund të them se kena gabu, shumë, ose nuk mund të them se kanë kënë gabime fatale ato që, ato thash janë episode që në është edhe një fërshlim, që zdu mi hynë këti kapitull dhe arbitrajit, me kushtoj një aksion 5 pikë, një personal flagrant që nuk o fërshtu në favor tonë, dhe këtë aksion në marrë një 3 pikësh. Pra një këtë aksion kushtoj 5 pikë, kur në ishë e marroj me 6 pikë, një aksion. Nuk du me akuzu gjyqtimin,
të gjitha përgjësit i marrun si trener për humin, të gjitha së lojtarët i marrun, por flasë që janë episode që e kanë të ndikojnë edhe ndikojnë për rezultat. Por unë mund të them vetëm këte, që këto dy neshje nuk nga kanë basë, ne për shërëmë, shkoshim tira në ditën e parë dhe të humshim me 20-30 pik, atëherë do të filloshin dyshimet, e gjithë se cilit prej neshtë u fillu prej me jetë, se si do shkojnë punë në kësaj skuadrës. Humja, dinjitoze me, me Tiranën në këtë ditë, Nena Llakorrajo, të pa mohushme për me lujt me Vlonën dhe me Batën. Ne me Vlonën mund të fitoshëm edhe 30-40 pikë po t'i lejmë. Lujtën të gjithë, shënunin gati të gjithë, që një knajsi për gjithë, për publikun, për lojtarët për gjithë, dhe fitum 20 pikë. Nuk është problemi rezultat, e problemi njëre se si jena duke lujtë. Si shkojmë shkodër, bravo, shkojmë shkodër, bajmë njajtin prezentim. Kjo për ne do t'jetë një shtytje ma male për me vazhdu me punu, jo kaq, po shumë ma tepër se kaq, sepse janë gjitha mundësit që ne ne t'armë në bajmë edhe në eshe shumë ma të mirë. Dhe duke lujt, duke u stërvit, pa dushim rezultati, do t'jetë në anën tonë. Krasuar me kampionatet tjera, është më i vështirë ky i këtij viti, profesor? Unë si që, sinqerisht nuk e njofë kampionatin, se janë 20 vjetë që kam kënë në Itali trajner, kështu që është për mua, dhe për mua është eksperiencë e parë, si që është për Marcelin që është këthy prej atje që kërë kohë që... Por shofë që këj kampionat do tjetë shumë rival, do të kështë shumë rival. Të 4 skuadrë, 5 skuadrë të jetë rivalizu, si që... Në nesh surpriza ka këj kampionat, ka surpriza. Për shumë, për gjithë se cilin ishtë në isha parë kamza Shkodra. Askush nuk e pritë që Shkodra ja, të fitonë të kundër kamza. Fitoj. Dhe qa, fitoj, 60 pikë ka shënu kamza. Gjithë kusht, ne kemi thonë si ka mundësi kamza, kështë super ekip, me shumë në 60 pikë. Ja, në isha që nolli, nuk mund të ushtë që nuk nolli. Për në kja buguria basketbolit për mate për sporti. Pa tjetër, sepse ka të papritur, nuk parashikot rezultati. Shushi. Po, për sërizë, po të punosh, herë të bon rezultati. Vjen dhe djemë rritën gradualisht. Unë shofë në shimit dhe djemë, nga dita parë që i ka marrë me sot, shofë një hapë cilësor shumë të ma. Tek a i fundit, po i la nga aja be. Për mu janë duko rritë gjithë se cili. E laj që i e lot pak, e shofë se ka një cuni shumë të malë. Hala në është nuk është gadi sot për sot me përbalu në ishe tila, ku në Shkodrës, ku në Kanë, por gradualisht atë dhe të vinë dhe banë pjesë e kësaj. Cilat janë ato ekipe që ne mund të marim fitoren? Përveç këtyre dy kryesorëve le të themi që është Vllaznia apo Tirana, ndërkohë që kemi qenë shumë pranë edhe këtyre në këto dy raste kemi qenë fare pranë fitores. Shiko, dy ndeshje të luata shumë mirë, të luftuara fort në fushën e lojës, por ajo pjesa e fundit pastaj unë për natyrë kam mos diap deklarata të tilla sepse nuk më pëlqejnë, por janë gjitha mundësitë me luajtje si barabartë mes barabartë. Por të them që fitoj me këte humin, këte... Nuk kanë diferenca shumë skuadrat mes njëra tjetës këto të Superligës të këti viti? Pikrish, këte them, janë 4-5 skuadrat që janë aty, me pak kujdes t'je fiton, me pak kujdes t'je hun, me ma pak kujdes t'je hun. Siç në anollin ne, siç në anollin Shkodër, dy të reakcione ishin që nuk qemi të kujdeshëm, që i forcu me gjana që nuk u doshin forcu, humin. Ti ishim shumë ma të kujdeshëm në këta dy të reakcione, ne fitoshim. Nëse do të kështë do të ishe dhe roli eksperiencës? Pa, dyshim kjo është roli i eksperiencës, roli në rrimeve të pak, të minutajë i lojtarëve në fushë, ishte. Janë shumë gjane që avash regulohen. Me ecurinë në djemëve, fillon edhe minutajë i vjene ndahet, se nuk mund të laun një Marcel me mlujt 40 minute një kampionat tanë, sepse unë këtë djalë e shgatroj për vitin tjetër, sepse është normale që kë nuk mund të përballoj një kampionat 30 neshe me luj nga 40 minuta. Ka nevoj edhe këtë për minutat e ti me pushu, me rekuperu, dhe kur ty në mje për dy fishin asaj që ashtu këmëma, o për Lazanin, o për Ndrekon, o për Ilin, o për Zinë, por duke u rrit këto gradualisht, atëherë këto marrin minutajin e tyne. E nevojshme. Për, dhe lirojnë edhe pak le temi Marcelin, sepse për dhëmë si... Jo vele Marcelin, për gjithë, rotacioni është i domosdoshëm për çdo skuadrë dhe për çdo lojtar. Ana fizike si është aktualisht në skuadrë? Të them të drejtën, në anë fizike jo, në mënyrë se si po punojmë shifet, sepse ka një tendencë, ka një tendencë në rritje kam përshtypjen. Një përmirësim të jashtëzakonshëm. Por krahasuar me skuadrat e tjera, me këto të pakta, me këto që je përballur. Mund të them që jena më mirë. Në anë fizike. Mund të them që jena më mirë. Jena më mirë se Tirana, e pse jo, je ishi më mirë edhe se Shkodër. Ndërkohë që ana taktike është jemi në rritje sipër sepse jemi vetëm në fillim projektit tuaj. Patjetër. Patjetër. Ju kam përshtypjen do të qëndroni gjatë në Durrës apo ja? Varet gjithë nga rezultatet. Rezultatet. Na dëshirë. Dëshira ime është me vazhdu me këto djemë, sepse janë të manë satisfakcion. Dhe pastaj jelam kosë. Marcel, si po ecën kë kampionat?
Si po e them, kishe këto pritshmëritë le të themi? Duke marrë parasysh faktin që është edhe vështirësuar një çik Superliga. Ka lojtar të mirë, e prisje këtë kur u ktheve në Itali, supozojmë që morë përsipër që të firmosje për Teutën. Niveli është goxha i lartë, me këto ekipe që analizuam, Kamza, Tirana, Shkodra, kanë nivel goxha të lartë. Dhe po shikohet dhe nga ana jonë që po i përballojmë me sukses dhe kemi një rivalitet, po tregojmë rivalitet, dhe kjo tregon një rritje nga ana jonë. Kështu që është po hym tek pjesa e lojtarëve, tek pjesa e ekipeve që po krijojnë një bazë loje të fortë me nivel të lartë. Po për ju Ili? Është një kabinat fare i fortë, sepse nga vjetë ta marrësh për këtë vitë, e kemi prit me shumë dëshirë Superligën, për ne kemi paraqitje kaq të mirë, sepse gjithë shumët e pristin me shumë entuziast dhe do japin maksimum për me arritë qëllime që kemi, për me sjellë Durrësin në atje ku i caktan veni, dhe me thonë të rënditët e ekipet më të mira në Shqipëri, sepse aty qëndrën. Ju jeni prej vitesh pjesëtar i kësaj skuadre. Tifozeria duket sigurisht në rritje në shkallë të stadiumit, apo është dhe një nivel të një vitin parë? Sportdashtit janë afruar më tepër pranë skuadrës? Nga ana Super League, edhe ato vazhdojnë të afruan, po me sa po shikoj tifozeria po ashtu është. Besoj të kemë të rritje akoma më shumë. Mos harrojmë që kemi luajtur vetëm një ndeshje në shtëpi. Normal, kemi edhe ndeshjet e tjera që me Tiranën që humbëm atë në Tiranë edhe me Shkodrën. Po do luajmë edhe në Durrës, kështu që ndeshjet e kthimit ndikon edhe faktori fush. Ndonjëherë për përse Durrës, për këtë tifozë. Durrës besojmë se kanë rezultat pozitiv ndaj këtyre ekipeve. Profesor, ajo që është më e rëndësishme ndeshja Rallës apo jo? Ndeshja Rallës me Partizanin. Partizani, sa njëherë ekipin e Partizanit? Me Partizanin e pash një pjesë lojë kundër Shkodrës. Është një ekip krejtësisht normal. Por që duhet shkojë me kamp për tokë. Nuk duhet mendojnë se nuk është ekip i mirë, është ekip i dobët, është ka humbë gjithnjësh në absolut. Se dhe përse ishte thash edhe parë, ajo që ti mendon se është ndeshje më lehtë, bëhet ndeshje më vështirë. Kështu që ne do shkojmë të përqendrum nga sekondi i parë deri tek sekondi i fundit në gjatë gjithë ndeshjes. Rezultati pastaj ta difton fushat, ta difton mënyrën se si duke konfrontuar ndeshjen, mënyrën se si e ke përgatitur ndeshjen, mënyrën se si mendrisht për këtë ndeshje. Pastaj janë më të fortë, janë më dobë, ajo nuk duhet më not. Është fusha ajo që tregon. Përqendrim maksimal thot profesori Marcel. Ajo duhet. Duhet përqendrim maksimal. Është në ekip qetësia pavarësisht këtyre dy humbjeve. Besoj se po. E kemi analizuar, dhe sot do bëjmë analizën e ndeshjes me Vllaznin. Dhe besoj deri tani ka qenë, domethënë. Besoj që do vazhdoj të jetë qetësia sepse paraqitja nuk ishte rezultateve. Rezultati është pa rezultate diçka dhe paraqitja është paraqitja në ndeshje besoj që ishte duke anashkaluar gabimet që kemi, ato gabime të vogla që na çuan në humbin e ndeshjes. Ili, sa pjesëtar të skuadrës ka ngelur në ekipi i vjetshëm? Po, afërsisht ato që ishim vjetë, jemi edhe si vjetë. Përveç Marcelit, Matiasit edhe Lazanit. Pjesa tjetër është sërish në ekip, duke filluar nga Korea? E, djemë tjerë. Denis Veselagu, Francis Sufi, Renato Merdita, vazhdojnë tjena koma. Profesor, japët në vazhdim, do presim një Teut më agresive, le të themi, apo do presim një Teut pa tjetër një Teut e cila do të kontrolloj situatën, për dhe pastaj do të veproj. Pa tjetër një Teut apo do ketë një stil në sajtë lojës, ku do përballet me ekipet e tjera, me kundërshtarët, le të themi. Shiko, përmirësimi taktik dhe teknik do të vi dita ditës duke u rritur, identiteti i skuadrës do të vi dita ditës duke u konfirmu, por ajo që do të jetë më determinante në ndeshjet tona do të jetë agresiviteti, grinta, dëshira për të fituar. Dhe mos jetë më ideja jonë që lutem mirë dhe humbe, jemi të kënaqur, kjo mua nuk më pëlqen. Qofse kam marr komplimente prej gjithëve, unë mund të jem i vetmi që nuk jam i kënaqur. Çfarë kërkon më tepër në ekipi? Kërkoj nga vetja ime në radhë parë pastaj nga djemt. Natyra ime është e tillë, unë nuk kënaqem me pak. Kam kënë tan jetën kështu dhe kështu do rri. Nuk kënaqem me pak. Nuk naqe me një fjalë të bukur që më thotë nuk është, ama lut shumë mirë, jo. Unë duhet të lësh shumë mirë, po duhet të fitoj.
Ky është motivi i punës time me këto çunë. Dhe këtë mentalitet duhet ta transmetoj lëçunave. Mentalitet e fituesit apo jo? Mentalitet e fituesit, se po të mungoj këtë ka mungoj gjithçka. Kështu që unë duhet ta bashkoj këtë skuadër edhe mentalisht, edhe fizikisht, edhe teknikisht e taktikisht, që të bëj një grup që mi gjithë atë jenë shok, mi gjithë atë kënë në një familje, dhe pastaj të futë në fush me dëshirën e madhe për të fituar. Dhe unë jam i bindur që me këto djem do të arrijmë rezultatet. Kemi kontingjentin e nevojshëm. Kemi kontingjent me ato mangësi që i theksu, edhe nuk du me fëmi fol më, por jam i bindur që me këto djem, sepse shoh mënyrën se si punojnë, sepse unë mund të falenderoj edhe ato çuna që hala nuk kanë vu kam parket. Sepse në njëni thëtë, po unë hala s'kam dujt. Unë jam një trajner i tillë që du me i rujt lojtarët e mi, nuk du me i djeg lojtarët e mi. Sepse unë mund të fusë Marcelin në një neshe të gabume, në një moment të gabume, dhe unë Marcelit i baj ma shumë dam se sa janë i maj. Shqo që unë jam gjendim, analizu me eksperiencen ti me 50 vjeqare në këte fushë të basketbolit, që du me rujt lojtarët e mi. Dhe unë kur ti fusë në fushë, nuk du ti djegi. Du ti jap atë mundësi që ajtë të demonstrojnë, atë mundësit e tia të vogla për momenti që ka, që gradualisht ajtë arri aty ku duhet më arri. Kemi talente në ekip? Quna të rime mes perspektivë? Këto janë quna që premtojnë për të ardhmen. Jo, një pjesë një janë dhe përmenda dhe pak parë, jo pa qëllim, tharë që janë të afirmuar, sepse janë lojtarë, kanë një farë e mri. Pikri, kanë fjanë për lojtarë të ri, me i moshë dhe më të voglë se qunat. Këto janë lojtarë, moshë mesatarë ekipit tonë është në matë rejat, për mos më thanë ma rejat. Kështu që këto janë lojtarë që të premtojnë, që ose nuk do të mërziten, që ose do të vazhdojnë punoj, që ose do të njekin linjën time të stërvitjes, të diskutimeve, të bashkëpunimit, pa diskutim që këto djemë do rritën dhe do losin si gjithë të tjerë. Vullnet i tyre është pozitiv? Vullnet i tyre është pozitiv, është shumë pozitiv, sepse shohë prezencën stërvitja, as kush nuk mua. 4-15 vetë janë për natë stërvitja dhe kjo difton, edhe ato që nuk kaldujt, nuk ashtë të nëjën i vjen me hundrë, për kundërzi më shumë rëndësishme, sepse fryma e skuadrës është... Pra ne unë kolgë okazionit për mi falenderu gjithë shumë. Sa e një avu shtrojt të ekipi? Ne bajnë për ditë stërvitje, nga hanët e shtunë. Tentu me bajnë dyherë në ditë stërvitje, por... Ma mështë një karkesë s'ka për shtype në mërë? Jo, në nërë absolute, në këtë nivel duhet mu stërvitje dhe dyherë në ditë, që ose dërë me marë rezultat. Po cili ka qenë problemi? Problemi janë sepse janë punë, janë shkollë. Ja Marceli i pari që ka më afer punan. Të tjertë janë djemë të rifi, kanë fillu universitet, kanë fillu shkollët, shu që. Unë kur kam mundësi, baj stërvite individuale, o me Lazanin që e kam Tiranë, o me Matija Ndrejko, në tashi që i vjenë dhe Kristi, kur ka orë të lira, bajmë stërvite një orë gjajmë i parezë, shkojmë dhe bajmë stërvite individuale. Shqo që i kryoj mundësinat, kur kam mundësi, këllë kur ato janë të lirësh. Po që me pas rezultat dhëtë më punu për ditë. Profesor, jemi në fund të këtë minutazhi të këti emisioni, nëse s'kini diçka tjetër për shtuarën, ju falenderoj që ishit në marrë në studio dhe ju uroj sukseset të mëtejshme, duke filluar që në ndeshja me Partizanin. Të ndërrua të reshikus, kemi ardhur në fund të emisionit tonë, mirë të akofshim tonë në arshme, natën e mirë.